Të nderuar qytetar, opozita ka thirrur një protestë në 11 korrik për padrejtësitë që po ju bëhen ju, ne, familjeve tona dhe të ardhmes së vendit tonë. Ekonomia familjare, ekonomia juaj dhe vendit në këto 11 vite të Tiranës dhe kryeqeverisës tij ka lënguar. 1/3 popullatës u largua nga vendi, duke ndarë familjet për sigjalli. Sipas statistikave të UNICEF, në çdo 100 fëmijë shqiptar, 47 janë të keq ushqyer. Çmimet janë shumë fishuar, ndërkohë që si pagat, ashtu dhe pensionet nuk janë rritur as me normat e indeksimit të inflacionit gjatë viteve të fundit. Prej 11 muajsh, Edi Rama refuzon të miratojë minimumin etik propozimi opozitës që flen në sirtaret e kuvendit Shqipërisë. Shqiptarët paguajnë prej vitesh çmimin e rritur të energjisë dhe të ujit. Prej vitesh paguajmë gjithashtu dhe taksën Rama mbi karburantin, e cila na kushton 240 lekë të vjetra për çdo liter karburant që konsumojmë. Edi Rama dhe qeveria e tij tradhuan rinin dhe çiftet e reja, të cilët sot e kanë pothuajse të pamundur të blejnë një banesë për strehim pasi çmimet e rritura disa fishta apartamenteve, si pasojë parave të krimit, drogës dhe korrupsionit e kanë nxjerrë këtë sektor nga binarët normal të zhvillimit. Edi Rama dhe qeveria e tij kanë vrarë konkurrencën e lirë dhe ndershme, duke larguar nga vendi investitorët e huaj. Edi Rama dhe qeveria e tij jo vetëm tradhuan sipërmarrjen, por i shpallën luftë të hapur. Me rritjen e taksave dhe tatimeve, Shqipëria prej 11 vitesh është vendi me barrën fiskale më të lartë në rajon, duke e pamundësuar zhvillimin e biznesit shpeshherë, duke i çuar ata edhe drejt falimentimit. Varfëria dhe padrejtësia janë ulur këmbëkryq në familjet e shqiptarëve të ndershëm, ndërkohë që qeveria jeton në një botë tjetër. Shpërdorimet e fondeve publike për lukse, udhëtime me chartera privat, tendera multimilionësh pa garë dhe të porositura, kontrata koncesionare PPP, korruptive dhe abuzive, kanë qënë dhe janë të vetmet që marrin vëmendjen e plot të qeverisë shqiptare. Ndaj të dashur qytetar, të gjitha situate i duhet të thënë ndal. Ndal abuzimit, ndal klientelizmit, ndal korrupsionit, ndal taksimit mbythës, ndal braktisjes e njerëzve në nevojë, ndal çdo praktike që përkeqëson jetesën e çdo shqiptari në këtë tokë. Ndaj i bëj thirrje çdo qytetari që e kapsuar nga kyçeverisja, që është braktisur, që paguan më shumë taksa dhe merr më pak shërbime, të bëhemi të gjithë bashkë në 11 korrik në orën 20 para kryeministrisë, të bashkuar në betejën për të sotmen dhe për të ardhmen, të protestojmë kundër babzisë dhe marrëzisë së Edi Ramës dhe çetës së tij në pushtet, të kërkojmë qeveri teknike dhe nëpërmjet saj zgjedhje të lira të ndershme. O sot, o kurr. Faleminderit.